Allahu i lartësuar na premtoi neve Xhenetin dhe beri si kusht për të fituar njerzimit Xhenetin, besimin dhe veprën e mirë. Pra nuk mjafton vetëm besimi, por kërkohet edhe vepra e mirë. Prandaj në shumë ajete kuranore, Allahu i lartësuar e përmend bashkë besimin me veprën e mirë, si shkak për të hyrë në Xhenet. Innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdaws nuzula. Ata të cilët besuan dhe bën vepra të mira, vend pritje për ta do të jetë xheneti i Firdausit. Wa nudu antilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun. Dhe atyre do të thuhet banorëve të xhenetit kur të hynë në xhenet, hyni në xhenet për shkak të veprave të mira që vepruat pra në jetën e kësaj bote. Prandaj Allahu i lartësuar me urtësi mirësi prej ti, ligjësoj për ne adhurime të shumta, të ndryshme në llojin dhe formën e tyre, me qëllim që besimtari nëse nuk ka mundësi të veproj njërën, atëherë mund të veproj tjetrën. Dhe do të gjesh në fen ton të bukur, adhurime shumë të lehta, vepra të mira shumë të thjeshta, të cilat nëse kryhen me sinqeritet për Allahun, fiton shpërblime të mëdha. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij këshillon: La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Mos e nënvlerëso asgjë të mirë. Mos e nënvlerëso asnjë vepër të mirë. Kjo për faktin se ndoshta ndonjë vepër të mirë të vogël në sytë tu, por që shoqërohet me një sinqeritet të pastër për Allahun, atëherë do ta gjesh shpërblimin e saj të madh në ditën e Kiametit. Dhe njeriu nuk e di se cila vepër e mirë do ta fusë atë në xhenet. E padyshim që vepra më e mirë, më e madhe, më e dashur, më e rëndësishme dhe që është kusht për pranimin e çdo vepre tjetër të mirë, është njohuria, njësimi i Allahut të lartësuar, tauhidi i tij. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij thotë: "Men laqiya Allah la yushriku bi shay'a" dëkhal el gjenne. A i cili e takon Allahun pa i shëqëruar ati as kënd në adhurim, atëherë dhe të hy në gjenet. E përsa i përket adhurimeve të tjera, në Islam gjejmë porosit të çmuara, adhurime regullat të lehta me shpërblime të mëdha. Përmend profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e ti se pasërtia është gjysma e besimit, ndërsa përdorimi i mizvakut, pra një veprim i lehtë, i thjesht, fiton kënaqësinë e Zotit tënd. Dhe ai i cili merr abdes në formën e duhur, pastro trupi i tij, pastrohet nga gjunahet, të cilat largohen dhe zbresin dhe dalin nga trupi, bashkë me ujin e abdesit, deri edhe nga thonjt e tij. Dhe ai i cili thot pas abdesit: Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah illa futihat lahu abwabul jannati thamania yadkhuluha min ayha sha. Thot profeti alayhi salatu wassalam, ai cili pas abdesit do t'i thot: dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i Allahut, atëherë do t'i hapen këtij thënësi të teta portat e xhenetit, duke hyrë nga cila port që ai të dëshiroj. Dhe marja e abdesit në formën më të mirë, më pas falja e dy rekateve me përqendrim, pra i kthyer tërsisht nga Allahu, jo vetëm me fytyrën tënde, por edhe me zemrën tënde, falen gjunat e mëparshme, thot profeti alayhi salatu wassalam. Ardhja për në xhami, mirësi nga mirësit e mëdha, adhurim nga adhurimet që kënaqin krijuesin e gjithësisë, por që me të cilën besimtari fiton mëshirë, falje dhe shpërblim nga Zoti i tij, siç e përmend profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij, se për çdo hap me të cilin ti vjen në xhami, të ngrihet një grad tek Allahu
dhe të fshihet apo të largohet një e keqe. Dhe ai I cili thërret ezani, muezini pra, I falet atij çdo gjuna, I falen atij gjunahet në në varësi të largësisë që shkon në zëri I tij dhe në ditën e kiametit do të dëshmojë për të çdo gjë e thatë dhe e njom. Por edhe ai I cili dëgjon ezanin dhe përsërit fjalët e muezinit pas tij, thot profeti alayhi salatu wasalam do të marr si shpërblimi I tij, pra si shpërblimi I muezinit. Ndërsa kur muezini thot, Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dhe personi që e dëgjon thot, Wa ana ashhad, raditu billahi rabben, wa bi Muhammedin Rasulen, wa bi l'islami dinen, gufira lahu dhembu. Dhe I cili thot, pasi muezini thot, Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, e dëgjuesi thot, edhe unë, Pra anë e shhed, edhe unë e dëshmoj të njëtë një, kënaqem që Zotim është Allahu, kënaqem që I dërguar im është Muhamedi, kënaqem që feja im është Islami, do t'i falet gjunahu I ti. Dhe I personi cili shkon në xhami në mëngjesën në mbrëmje, Allahu I lartësuar I përgatit atij vend pritje në xhenet, në çdo mëngjes dhe në çdo mbrëmje. E pa dyshim që namazi me xhamat, nga adhurimet e mëdha, që kënaqin Allahun e lartësuar, dhe për të cilin profeti alayhi salatu wasalam ka lajmëruar, se namazi që fal personi me xhamat, është 27 herë më I mirë se ai namaz që e fal vetëm pra pa xhamat. Ndërsa ai I cili e fal sabahun, namazin e sabahut me xhamat, është në nëruajtje në Allahut deri në mbrëmje. Dhe namazi I tindis, nga namazet të rëndësishme, për të cilin profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij ka thënë, Inna hadhihi salah, uridat ala men kanna qablakum fadajjauha, fa men hafadha alayha, kanna lahu ajruhu marratain. Ky është një namaz, pra për namazin I tindis, të cilin popujt e mëparshëm e humbën atë, e ai I cili e ruan të namaz, pra e fal atë, do të marrë shpërblim të dyfisht, ndërsa ai I cili e fal namazin e jacis me xhamat, merr shpërblim sikur të jetë falur gjysmën e natës, e nëse fal dhe sabahun me xhamat, merr shpërblim sikur të jetë falur tër natën. Dy rekatet sunet të sabahut, khairun minet dunja wa ma fiha, thot profeti alayhi salatu salam për to, janë më të mira se kret dynjaja dhe qfar ka në të. Dhe ai cili fal 12 sunetën gjatë ditës, pra prej suneteve të namazeve farz, Allahu I lartësuar I ndërton ati një shtëpi në xhenet. Ndërsa dy rekatet, të cilat falen gjatë paradites, mjaftojnë si shprejje falenderimi dhe mirënjohje ndaj Allahut të lartësuar për mirësi që ai të ka dhënë. Jo vetëm kaq, por edhe për sa I përket dhikrit gjatë namazit, një person falej pas profetit alayhi salatu wassalam, dhe kur profeti alayhi salatu wassalam u ngrit nga rukuja dhe që u ngrit nga rukuja e tij dhe tha, Rabbana wa lakal hamd, hamdan tayyiban kathiran mubarakan fi. O Allah, ty të takojnë falënderimet më të mira, më të shumta. Profeti alayhi salatu wasalam pas namazit pyeti se kush e thartë fjalë të bukur dhe më pas tha, pash rreth 30 e disa me lajke, të cilët nxitonin se kush ta shkruante I pari këtë vepër të mirë. Dhe ai I cili thot amin pas leximit të surës Fatiha, kur falet, dhe ky amin korespondon, përputhet me aminin që bëjnë edhe me lajket, I falet gjunahu I ti, thot profeti alayhi salatu wassalam, ndërsa I cili lexon pas namazit farz, ajetin kursi, atëherë nuk e pendron të njëri nga hyrja në xhenet, përveç se vdekjes së ti. Ndërsa I cili pas namazit arshamit thot, Allahumma ajirni minan nar,
O Allah, më shpëto dhe më ruaj mua nga zjarri i xhehenemit. E thot të shprehë 7 herë, Allahu i lartësuar e shpëton këtë njeri nga zjarri i xhehenemit, nëse vdes atë natë, dhe nëse e thot pas namazit të sabahut, e shpëton atë ditë, nëse vdes atë ditë. E padyshim që Kurani, libri Allahu të lartësuar, fjalë e tij dhe fjala e tij është e begatshme. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam na ka lajmëruar ne se me leximin një shkronjë nga libri i Allahut, shumë fishosh 10 fishin e saj apo edhe më tepër. Dhe ai i cili e do fjalën e Allahut të lartësuar, hyn në xhenet. Thot një person, o i dërguar i Allahut, unë dua surën Kul Huwallahu Ahad. Profeti alayhi salatu wasalam i tha, dashuria jote për të të futi në xhenet. Dhe në ditën e kiametit, lexuesit dhe kënduesit të Kur'anit do t'i thuhet, fillo dhe lexo, ashtu siç lexoje në jetën e dynjas, sepse pozita jote në xhenet do të jetë në ajetin e fundit që e lexon. E padyshim që Islami urdhëron edhe për mirësi dhe bamirësi dhe sjellje e korrekte ndërmjet njerëzve. Prandaj vëllazërimi ndërmjet besimtarve e konsiderojnë nga adhurimet më të mëdha, për të cilin profeti alayhi salatu selam thotë se sa herë që besimtarët takohen midis tyre dhe japin dorën njëri tjetrit, u falen atyre gjunahet. Dhe ai i cili e viziton vëllain e tij musliman është në hurfën e xhenetit. I than, o i dërguari i Allahut, çfarë është hurfja e xhenetit? Tha profeti alayhi salatu wasalam, kopshtet me fruta të saj. Fjala e mirë konsiderohet sadaka, një vepër e thjeshtë që nuk kërkon ndonjë lodhje fizike dhe as ndonjë shpenzim material, por me të cilën fiton kënaqësinë e Allahut të lartësuar. Prandaj u konsiderua kjo gjë si sadaka, si lëmosh. Jo vetëm kaq, por bamirësia dhe mirësia e muslimanit ndaj muslimanit shfaqet dhe duhet të shfaqet edhe pas vdekjes së tij. Prandaj Allahu i lartësuar vendosish dhe cartoi shpërblime të mëdha për atë i cili fal xhenazën e muslimanit, ka shpërblim sa një mal, dhe ai i cili e fal dhe qëndron deri pas vdekjes, deri pas varrimit, ka shpërblime sevape sa dy male. Dhe ai i cili ndërton një xhami për hir të Allahut të lartësuar, Allahu Azza wa Jall do t'i ndërtoj ati njeriu një shtëpi në xhenet. Ndërsa ai njeri i cili për kujdeset për gruan e ve, ka dhe për të varfrit dhe jetimet, ka shpërblimin e ati i cili falet gjatë gjithë natës pandalim, dhe shpërblimin e ati i cili agjeron pa qelur iftar. Dhe çdo kush që të bën një të mirë, duhet ja shpërblesh me një të mirë. Thot profeti alayhi salatu wasalam, nëse lutesh ndaj atij të cilit të ka bërë mirë, duhet të thënë atij, Allahu të shpërbleft, atëherë edhe ti ja përcollet të mirën me një të mirë. E padyshim që adhurimi ndryshon, shpërblimi për të ndryshon në varësi të gjendjeve, dhe adhurimi në kohët e fitneve, pra në kohët kur praktika islamit bëhet e vështirë, apo në disa raste disa adhurimet e ti të pamundura, atëherë dhe shpërblimi bëhet i madh. Lajmëron profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij se ai i cili përpiqet të kapet fort pas fesë së Allahut, praktikës së adhurimit në islam, ka shpërblimin sa 50 sahab prej sahabëve të profetit alayhi salatu wassalam. Dhe në pjesën e fundit të çdo nate, Allahu i lartësuar zbret në qiellin e dynjas, dhe ai është i madhërisht, dhe i drejtohet robërve të tij me mirësi, duke ju thënë: a ka kush që më kërkon mua falje që unë ta fal? A ka kush që më lutet që unë t'i përgjigjem? A ka kush që më kërkon diçka që unë t'ja jap atij? Dhe thot profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili thot subhanallahu 100 herë, i jepen ati 1000 shpërblime sevape dhe i fshihen 1000 gjunahe.